live, kemi ndjekur sigurisht pjesën e fundit të protestës live në Open, 24 nga ndjekur hap pas hapi, pas 2-3 orë që ajo zgjati. Do të vazhdojmë, sigurisht në qofë se do kemi impute nga Selia Bluku, aty janë mbledhur ende deputetët e Partisë Demokratike, do të jemi live me Osman Stafën dhe personazhet e Partisë Demokratike, ndërkohë do të vazhdojmë komentet rreth protestës së sotme, hapin e parë të protestave pa që nuk do të ndalojnë thakllici apo dhe e kanë thënë më përpara dhe drejtuesit e tjerë të Partisë Demokratike, nuk do të ketë më shëtitje në bulevard, nuk do të ketë më protesta shëtitje, luftë frontale i quajti kliqi, sigurisht do mundohemi të interpretojmë se çdo thotë kjo. Zekthi, s'pari si e pe, një koment nuk kam marrë akoma për protestën nga ana juaj. Më thonë të drejtën e pash, si shumë protesta zhvilluara këto vite në Shqipëri, nuk pash një gjë. Ndoshta më shumë molotov, më shumë gaz lëcjellës, ndoshta, ose edhe molotov dhe gaz lëcjellës mund të ketë qenë si herët e kaluara. Pra, pash një lloj gjëje të përsëritur, shikoj, nga viti ose nga shkurti 2019 deri në korrik 2019, 4-5 muaj gjithsej 8-9 javë, çdo javë, Partia Demokratike e Shqipërisë, LSI, ato që opozita, pra Zona e Kryemadhi, Bashi, këta atko, gjithë tjerët, bënin përditje nga pra çdo javë nga këto protesta me gaz lëcjellës, me molotov. Këto janë protesta që nuk janë protesta e popullit në farë mënyre. Ta themi këtë gjë, domthonjë që s'do të themi të vërtetën plotësisht, themi që këto janë protesta të partive politike. Ka arsye madhore që janë protesta e popullit, duhet të jetë populli në protest, sepse janë gjitha ato që ne i dim, varfëria, krimi, padrejtësitë e mëdha, ku diun, gjitha vjedhja e zgjedhjeve. Këto nuk diskutohet thjesht e vërtetë, do duhet të ishte populli në protest. Populli nuk është protest, partitë Shqipërisë kanë marrë ato në dorë. Që është në protestave, Partia Socialiste këtë punë, ka bërë Partia Demokratike këtë punë, bën pra daljen e përdelje të tyre, organizohen, edhe grumullojnë njerëz, i sillin këtu dhe zhvillon pra, në këtë kuptim ishte një protest si herët e tjera. Ndoshta pak më shumë molotov dhe pak më shumë gaz lëcjellës, ndoshta se ka patur raste ku pasur shumë molotov dikur. Rast më kujtohet rasti kur u rra ish sekretari i Gazetarëve Partisë Demokratike Said Dollapi, ka qenë lidhur me shumë molotov ajo. Pra edhe gaz lëcjellës ka patur më shumë 20 herë e gjitha domethënë, kështu që në këtë kuptim e pash kështu. Pyetja themelore është ajo që tha zoti Lubonja. Çfarë sjell? A e sjell kjo realizimin e kërkesës së Partisë Demokratike? Çfarë duhet të ketë një protestë të ketë sukses? Çfarë tregon historia politike e botës? Se ka përvojë bota, ne kemi përvojën tonë. Ne dimë këtë gjë që një protestë ketë sukses ose një demonstratë ose çfarë do të quajeni, duhet që të vi duke u rritur nga dita në ditë gjëja e parë, gjëja e dytë të pamundsoj qeverisjen. Pa këto dy kushte, nuk mund të ketë kurrë sukses. Pra duhet që kjo protestë të mos ndërpritet. Dhe do të vi duke u rrit numri, jo duke u paksuar, se mund vi duke u paksuar dhe fahet, shteret, mbaron. Apo jo nuk arrin dot suksesin. Protestat që bëri Partia Demokratike në vitin 2019, ose ato që bëri Partia Socialiste në vitin 2009, do ishin një herë në javë, herë në javë derisa apo than. Pra, do të them që a do mundet Partia Demokratike e Shqipërisë të prodhojë një protestë afatgjatë shumë të madhe ku populli i shton për ditë numrin protestës dhe pamundsohet, ku din pra, si më thonë, nxënësit lënë shkollat, studentët lënë shkollën, pra ku diun punëtorët, ata që mund të jenë punëtorët, ashtu ku diun ata funksionerëve, sa ka Shqipëria. Këto janë protesta që pamundsojnë qeverisjen dhe sjellin realizimin e kërkesës. Ndryshe nuk kemi. Pastaj pyetja është fatale, është si do shkoj? A pra edhe duhet të them diçka tjetër që duhet koherencë dhe kohezion, Partia Demokratike vjen në këtë kohë thoshte jemi në mosbindje civile. Pastaj u duk sikur u shumë mosbindje civile nga janëra shkurti, s'kishte më mosbindje civile, tani u rikthy mosbindje civile, madje vjet thoshte i herë mosbindje civile, i herë thoshte revolucion, pastaj revolucion pajisor, revolucioni ndodh tani, ndodh pastaj, do të thonë këto janë do të thashë termash, po janë çik më shumë se sa kaq tregojnë edhe gjëna themelore, sepse mosbindja civile në gjykimin tim, edhe unë mbroj fort mosbindjen civile si edhe si një ideal, si një konservator, po themi, nëse mund flasim me këtë gjuhë. Mosbindja civile është arma më e madhe që kanë njerëzit për të rrëzuar një qeveri. Për të rrëzuar janë rrëzuar regjime si apartheidi në Afrikë me mosbindje civile. Janë rrëzuar është çliruar ideja mosbindje civile. Ka rënë Pinochetin me mosbindje civile. Po mosbindje civile do të ketë disa gjëra që për shembull. Gjëja e parë është e kanë prokurizuar autorët, nuk po hyn në autorët tash, të thuash vetëm të vërtetën dhe asgjë për të vërtetës. 2. Pra, vërtetën kundër falsitetit. 2. Të besosh që realiteti ekziston dhe nuk ka asgjë tjetër veç realiteti, edhe 3, të besosh që e mira e mund të keqen dhe e keqja mundet dhe ti je i mirit, pra të identifikosh ti tillë para njerëzve. Kto
thënë, vështira në i politikë se jona ka që konsumuar në 30 vite me ka që shumë politikan, kjo loj polarizimi politikë, kjo loj luftë politike i ka konsumuar shumë politikanë atanë dhe shumë e vështirë në të kushte të bësh të gjë. Dhe mosbija civile ka dhe i aspekt tjetër. Është më të vërtet, shumë paqësore, sa që ngjall empati të madhe te publiku dhe publiku e ndjek. Për shembull marrim rastin e Gandhit. Rastin po marrë rast tjetër Ronel, rastin e Luther Kingut. Gjithë populli i qytetit të Selmës, qytet i vogël në Alabama, gjithë populli, rreth 40 mijë vella, burra, gra, pleq, kalamaj, shkuan marshim në këmbë nga Selma në Montgomery 100 km 3-4 ditë në dhunën e policisë. Kjo e detyroi guvernatorin, presidentin Johnson atë kohë me radhë, pra, do të thënë ose bojkoti i plotë i autobusëve nga bojkoti i plotë i autobusëve që urdhëroi, i urdhëroi që kërkoi Martin Luther Kingu. Të gjitha autobusët që çonin njerëz me ngjyrë në punë u bojkotuan, njerëz shkonin këmbë punë. Kjo është mosbien civile. Po thua nuk ka kauz. Jo kauz ka, por nuk po bëhet mosbien civile. Nuk besohet ke kauza. Nuk beson PD, nuk beson njerëzit. Shikoj, njerëzit nuk besojnë që Partia Demokratike mund të bartë seriozisht këtë lloj shqetësimi dramatik që ka vendi, krimin organizuar këtë, pra nuk e artikulon dot. Jo me fjalë artikulon ajo. Që të artikulosh ato ta bartësh, ta ndjesh. Okay. Dhe ti je ti njeriu që i thu njerëzve un jam Sulej dakord? Ky është debat, besoj ky është debat. Jo, është debat i vërtet. Po para se të përgjigjesh të bëj një replikë me